Gjatë orëve të natës, persona ende të paidentifikuar kanë grabitur dy zyrat e administrimit dhe mbrojtjes së tokës në godinën e qarkut të Vlorës. Sipas burimeve, mendohet se janë dy persona të cilët janë futur brenda institucionit dhe më pas janë futur brenda duke grabitur dy dosje pronash. Sipas të njëjtave burime, dyshohet se grabitësit kanë marrë dy dosje pronash që përkasin zonës turistike në Dhërmi. Ka qenë roja e këtij institucioni, i cili në mëngjes ka konstatuar grabitjen e zyrave. Ndërkohë dyshohet se grabitësit janë futur nga një dritare e qarkut të Vlorës dhe më pas kanë dalë nga dera kryesore. Për ngjarjen e rënd ka folur për mediat Bardhyl Qika, drejtori i drejtorisë administrimit dhe mbrojtjes së tokës në qarkun e Vlorës. Ai u shpreh se zyra që drejton është më e rëndësishmja e institucionit, ndërsa ka deklaruar se në të gjendën dokumentet origjinale të pronave në këtë qark. Një person ka ardhur këtu me mjetet forta dhe ka hapur zyrën. Të zyrat e pronave. Më njëherë erdha këtu, gjeta policinë, gjeta rojet, dhe po merret policia. Njëkohësisht po bëjmë dhe një inventar. Jemi në proces duke bërë një inventar për të saktësuar çfarë mungon dhe do t'ja paraqesim organ. Zyrat e drejtoria administrimit mbrojtjes tokës. Këto janë zyra të një rëndësie. Në raport me zyrat e tjera të qarkut kanë një rëndësi tjetër. Nëse ka humbur një dokument origjinal ka një rrezik se s'mund të krahasohet me dokumentin fotokopi. Policia nga ana tjetër në një informacion të shkurtër për mediat ka deklaruar se po punon për identifikimin dhe kapjen e autorëve të ngjarjes, duke mos dhënë detaje të tjera lidhur me ngjarjen e rëndë.